Qytetet i Lire Zhvillimi ekonomik dhe shqerori i Liris gjatë kohës e hekurit dhe veçanërisht gjatë shekullit të 7 dhe të 5 para krishtit, kishte përgatitur kushtet për lindjen e qyteteve dhe të jetës qytetare. Qytetet i Lire ungritën mi bazën e vendbanimeve të fortifikuara të kohës e hekurit. Ato është zhvilluan si rezultati përparimit të zëjtaris, të bujësis, të blektorisë, si dhe të trektis me botën që e rethonte. Qytetet i lire ngrishin mbi kodra të mbrojtura nga pikpamja në tyrore, si përfaqje e tyre ishte prej 10 deri në 20 hektar. Kishin mure dhe tyre rethuese nga materiali i fort që shërbenin për mbrojtje më efikase nga sulmet e armiqve. Egzistojnë shumë qytete i lire prej të cilave veqojmë disa. Damastioni, qytete i lire me rëndësi dhe qëndër e madhe të zehtare e dardenisë, që u ngrit rreth shekullit të 5 para Krishtit. Për herë të parë përmendet nga Straboni në shekullin e 4 para Krishtit. Si vend banim është ende i papërcaktuar, por mendohet se gjendet diku mes Mitrovicës dhe Artanës, ish në Vëbërdës. Damastioni ishte qyteti i parë i lirë që në shekullin e 4 para Krishtit preu monedat për argjëndi me emrin e qytetit. Simbolet që mbajnë monedat paraqesin ndër të tjera çekanin e minatorit dhe shufrat metalike. Kjo dëshmon se Damastioni ishte një qendër e një treve të pasur me miniera argjendi me zejtari të përparuar për kohën. Albanopoli, qytet i lirë, qendër e fisit të albanëve, i ngritur në shekullin e 4 para Krishtit që gjendet afër Krujës. Përmendet për herë të parë në mesin e shekullit të 2 pas Krishtit nga Ptolemeu, gjeografi i Aleksandrisë. Qyteti ka qenë i rrethuar me mure mbrojtëse, që përfshinte një sipërfaqe prej 10 hektar dhe ngrihej në faqen e një kodre. Është një ndër qytetet më të rëndësishme ilire. Ulcinium apo Ulqini Territori i Ulqinit në lashtësi banohej nga fisi i lirë i labeatve. Në kohën e të shtetit i lirë, qyteti i Ulqinit u zhvillua si qendër bujqësore dhe zejtare. Ulqini gjithashtu ishte ndër limanet më të mbrojtura, ku strehoi flota e fuqishme e mbretërisë Ilire. Muret më të errshme me bllojqe të latuara guri i përkasin shekullit të 4 të para Krishtit. Përmendet për, për herë të parë në vitin 168 para Krishtit. Kështjella e Ulqinit edhe sot e tregon të tërë madhështinë dhe lashtësinë e kulturës së Ilirëve. Ulpiana, qyteti i Dardanisë së Vjetër. Rënojat e Ulpianës janë zbuluar afër fshatit Graçanicë të Prishtinës. Sot gjenden vetëm rënojat e qytetit vjetër. Gërmimet arkeologike kanë zirë në dritë pjesë të mureve rëthuese, rënojat e një bazilike dhe materialit të tjera arkeologike. Ulpjana u zhvillua si një qytet i një krajine shumë të pasur me dze dhe si nyje me sërugve kryesore të dardenis. Gjatë shekullit të tret dhe të katërt, Ulpjana arriti kulmin e zhvillimit si qendrë urbane u dëmtua rënd nga tërmeti i vitit 518, por u rindërtua me muret fuqishme dhe me ndërteset bukura nga perandori Justinian, i cili ishte nga Dardania. Si pas Justinianit, edhe qyteti më vonë që e Justiniana sekunda, apo Justiniani e dytë, për të daluar nga Justiniana e parë. Apollonia, qyteti ungrit me një vendbanimi lirë në vërsit fjerit, u themelua në shekullin e 6 para Krishtit, nga kolon të ardhur nga Kërkyra, Korinthi dhe Dyrau. Ishte e qendër e madhe ekonomike dhe kulturore e Iliris. Shtrihej në një sipërfaqe prej 130 hektar, preu monedat e veta. Në kohën e Augustit u shpall qytet i lirë. Ciceroni e ka cilësuar Apolonin qytet të madh dhe hierënd. Në shekullin e tret pas krishtit, filloj rëni e saj, derisa në shekullin e pest, u këthyje në një qëndër të vogël për shkopate. Brenda e qytetit Apollonis, janë zbuluar vepra të rëndësishme arti, si shëtitoria, godinat e qytetit, vendi ku je pëshin shfaqje, biblioteka, tembu të ndryshëm, teatri, banesat të të pasurve e tjerë. Apollonia është një ndër qëndrat arkeologike me flerat mëdha. Skupi qytet që u ngrit në shekullin e 6 para Krishtit dhe u bë qendër e rëndësishme e mbretërisë dardane. Skupi ishte i rrethuar me mure të gjëra dhe të larta për të mbrojtur nga armiqt. Ky qytet kishte amfiteatrin me një mozaik të rrallë. Në vitin 518 pas Krishtit u rënua nga tërmeti. Qytetin e ri e ngriti perandori romak me origjinë ilire, Justiniani i parë. Qytetet e tjera me rëndësi ishin dy skodra, lisi, amanti afer vlorës, bylisi në krajinën e Malakastrës, pelioni afer pogradecit, fojnike afer delvinës, theranda e tjerë.